Ju dha nga 100.000 euro familjeve dëm shpërblim, ndërkohë do unë ju premton çdo vit drejtësi. Ja të them se si? Si ka funksionuar kjo shumicë qeveriste? Partia Socialiste nuk i ka mbrojtur njerëzit e vet. Po. Sepse nuk e ka pas asnjëherë mendjen te ato njerëzit. Përveç në momentin kur vinte një vjetori, atëherë kujtoheshin për ata. Kishin halle shumë të mëdha, e vrisnin hallet e kombit. Kishin halle shumë të mëdha. Ato halle që na kanë çuar te një nga regjimet më të korruptuara në botë. Këto ishin ato hallet që i vrisnin dhe i mundonin. Nëse, vazhdojmë. Në 2014, Saimir Tahiri me iniciativën e vet, shkund policin, shërbimin e kontrollit brendshëm në atë kohë, që të bëjë një hetim për mosbatimin në urdhër arresteve nga policia, nga krerët e policisë në atë periudhë. Bëhet një hetim. Merre në pyetje Agron Kuliqi, Hysni Burga i Merat, që ishin zinxhiri i drejtues. Ata ishin larguar në atë periudhë. Jo, nuk ishin hetuar, ata ishin hetuar garda. Ishin larguar nga funksionet, apo mund të hetohen dhe a posteriori. Po çfarë rëndësie ka, më vëlla, jemi 2 vjet më 3 vjet mbas ngjarjes jemi. Po. Dhe konkludohet. Jo, të ndërpreva. Çfarë rëndësie ka? Nuk është, nuk ka rëndësi se janë detyrë. Sepse shërbimi penal o zotri. Mendoja që heton, shërbimi i brendshëm heton vetëm ata që janë në funksion, jo ishët. Ish. Okej. Nuk e di këtë pjesë se ish policë, kanë qenë policë, po. Ai e bëri. Shërbimi i kontrollit të brendshëm, mbase ndonjëri ka qenë ende në detyrë, nuk e di. Dhe arrihet në konkluzionin, pra në këtë hetim të SHKB-s, arrihet në konkluzionin që duke mos u zbatuar urdhrat e arresteve për 18 ditë, për pasoj u zhdukën dhe u dëmtuan prova. Dhe i rreshtuan se çfarë ndodhi. U ndërruan ato tytat e armëve, u prishin numrat e armëve, u fshin pamjet e kryeministrisë etj. Pra, u dha kohë mos zbatimi i urdhrave të arresteve. Po mos e pak kontradiktor me veten, jo si jam fare. Sepse the don që kjo qeveri nuk është marrë me këtë. Po ta mbaroj. Okej, dakor. Ta mbaroj. Tu fillon ajo pjesa që nuk është marrë. Ka një por gjithnjë. Jo, dëgjoj deri në fund dhe pastaj fol. Okej. Pra janë marrë në kohën e Saimir Tahirit me këtë punë dhe kanë konkluduar që mos zbatimi urdhrave të arresteve çojnë në zhdukje provash. Në këtë moment i shquar prokurorisë së përgjithshme, në atë kohë të drejtuar nga Adriatik Lalla, ky konkluzion për të filluar çështje penale, ose jo. Dhe në asnjë rast nuk është marrë vesh sot e kësaj dite që flasim ne dy se ç'u bë me këtë raport. Me këtë raport. Me këtë nuk e di tani se si kanë termat ato që ja çon atyre për vlerësim, që a mund të fillojë një ndjekje penale apo jo. Sepse Lalla nuk u ka çuar përgjigje zyrtare dhe sot e kësaj dite nuk e kanë vrarë mendjen këta socialistët se ç'u bë me këtë dosje. Mor ta gjejnë të pezulluar që nuk ka vepër penale, ta gjejnë dhe ta nxjerrin publik, nuk kanë shkuar, kanë portuar ta bëjnë dhe kaq. Vazhdojmë më mbrapa. Çfarë ndodh? Vjen ministër, si e kishte ai që u mor me protestat, ai Kokbardhi. Fatmir Xhafa. Jo, jo, më mbrapa. Ministri kujt? Bëri veting në polici, si e kishte ai më. Vetingun e policisë, ministri i punëve të brendshme. Ero, ministri prunve brendshme, e i që mor me gazin lotësielë, si e kishtë së këtë. Aha, Sander Leshej. Dhe bët, a i vetingu i famshën me polici. Dhe vjen dhe në të njëtën periudhë në vinë në kryet policisë shqiptare, ata që janë dhe sot. Që janë të njëtët persona që kanë qenë në kryet policisë shqiptare në vitin 2011, kur kanë dollu në gjarja. Me Metru Mullaku, Tonin Voca, e ku diun janë akoma. Ata që ishin janë akoma. Këta vinë në këtë periudhë, vinë grupi Çiftelia, vinë këta. E para punë që bën, këputën oficerin e policisë gjyqësore që i mori në pyetje për 21 janarin, Arben Frashën, e hodhën në rrugë, sot e kësaj ditë është në rrugë. Ky është njeri që ka votuar dhe voton socialistët ky njeri ju. Dhe ky që bëri atë hetimin që e bëri shumë mirë. Pra, vazhdojmë, se ka gallat në këtë histori. Në 11 nëntor 2023. Është shumë për të qartë sa për të qeshur. 11 nëntor 2023. Ministri Balla thot tekstualisht, publikisht, Rumbullaku po merret me hetimet për përgjegjësitë që mban policia e shtetit në 21 janar. Pra, Rumbullaku i grupit Çiftelia, Rumbullaku që në atë kohë ka qenë
zvëns drejtor i përgjithshëm i policisë së shtetit, do hetoj rrumbullakun e 21 janarit. E kupton ti se sa për të qeshur është kjo? Kjo është për t'i ku me vrap, më rëbur. A e kupton? Pra ndaj po them që këta në asë nuk din t'i mbaj njerës të tyre, i kanë edhe në rrugë, dhe kanë marë ato njerës të 21 janarit, i mbajnë aty dhe u thonë shko hetot i dhanë jo Muhammed Rumbullaku, a i mirë atë Muhammed Rumbullaku në keqë të 21 janarit. A mirë vesh se sa për të qeshu e për të qarë janë. Janë të merë. Dhe ne të presim nga këta njerës që kanë qenë në pushtet ka gjatë dhe që kujtojnë për këtë njarje, kujtojnë vetëm kur u vjen veza, kur u vjen ai përvjetori. Kanë pasur dhe kanë shumë pushtet ta kishin mbaruar të histori. Duhet ishte gjetur në gjithat histori aty që ishin brënda kryeministris me 10 njerës një njeri të tregonte se qëfar ka ndodhur në brëndësi. Pse unë zi syri komandantit gardët, pse Berisha e kishte buzën të dëmtuar diku, qëfar ndodhja aty, qëfar urdra shudhan, dhe nga një person, pastaj shkohet e të tjerët e merad, kryohen disa dëshmitar apo këtë diun dhe zbardhet njarja qa ka ndodhur. Si ka mundësi që Andrea Prendi nxjerr pistoletën dhe qëllon në drejtim të turmës disa herësht, 13 herë në drejtim të turmës? Ai tjetri Lupa, si ka mundësi që qëllon me breshërin dhe të tjerët azem nuk kanë qëlluar? Qa ka ndodhur? Pra gjithë të gjera duhet të zbardhen. Kjo është historia. Jo kemi pushtet neve si Berishën atë kohë, kam unë pushtet pa kufizuar dhe i mbyllun gjera dhe i bëjë si duun. Më kupton? Dhe këta të tjerë tralala në basë korupcionit dhe zbëjnë azjerë. Po mos kemë një optik të gabuar do në që do në e gjukon dhe e shikon nga një optike e shtetit, e partijës shtet, sepse do në këtu kemi pushtetet të ndara. Prokuroria dhe gjukatat duhet ta petonin dhe të bënin drejtësi. Më faktë presion që po bëhe tani për këtë histori, pëse se kam bërë që në fillim? Pëse po e bëjnë tani presionin? Pëse se kam bërë që në fillim? Pëse se ndoqen këtë qështje dhe në fund? A e ndoqen dhe në Strasburg këtë qështje? Nuk e ndoqen. Pëse e vlanë? A këpton të që kjo historie e kësaj që po bërtasin këta tani, po bërtasin për Strasburgun, për gjukatën e Europianin të drejtave njeriut, mund të Strasburgun, nuk e di. Po bërtasin tani, investimi kujtë është? I familjarëve. Nuk është shtetit. E këpton të tani. Kaq më kaq një karafil. A i karafili i pushtetit, e edhin ati edhe në regull, e hanë i kamaru punë.